Diku larg në mërgim, dikur udhtova i ri. Emigrova me një vend ku për mu s'ki shumë rëndësi. Lam familje ti, lam shok, te braktisëm atdhen. E gjithmonë pa ta thonë, unë që tu si kom volen. Kalun ditët ka shpejt, e sot më bonën vjet. U pajtova me gjithë shka në mallkumin gurbet. Pa diçka që nuk shkoj, plot mira pa me hale. Unë e shumë e du vendlinjen, pas pat kushte financiare. Ditë e para sa e shtirë, tu u si rrugën qytet. S'kishte ko për puntuja, se cili punën e vet. Me një dhomë shumë të ngusht, as natën nuk ishte gjumë. Po dikur u bo mirë, po prap malli me ke shumë. Pash edhe shumë shqiptar knej, si refugjat. Dikush me familje e dikush familjen larg. Tani bona edhe shok, ishe u lirova pak. Po prej ditës që erdha, zemra jem u plak. Sa jam mërzitu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon. Sa jam mërzitu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon. Ta më të mira ti gjinë këtu, hapet mallki për atje. Se që ta të shumë i don, vesh një herë vjet pishe. Sot do më mirë se gje, atë fillim se doj më kur. Zemra tona nuk i nje, zemra tona janë më gur. Shumë e kushi tash me nën, se me gurbetin nuk ka. Ama shumë e shumë nana e për fmin e vet me pa. Me ventanin nuk ka, se i huji kur i joti. A që ku kilëm kujtime për qa qetë pikën lodi. Pash edhe shumë shqipe knej, si refugjat. Dikush me familje e dikush familjen larg. E vet me veti thash, në qëtë vend ku jam unë tash. Se kisha lun vendin tem, po e lash pesher. Po prishet modi knej, po bojna muhabet. Merr malli për njerin tan, e thut primi po apet. Ton ditën me letra, e në punë e natën lodhe s'mun. E dikush që këto o vet, në shpi s'ka kush i gatun. Sa jam mërzitu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon. Sa jam mërzitu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon. Unë e po e pres ditën, në ditë kur ka me ardh. Me po venin ku jam rrit, sidomos atë ma hall. Jo veç unë e po ka plot, amo dikush nuk po mun. As unë dikur s'mysha e kuptoj qatë që po vun. Dikuj ti mungon, nana, baba, vllavi e motra. E mu u mungon, dikush që e ka marr toka. As unë kom shku me pa, se si më kalon Evropa. Ai mi qel zemra tona, është fell se ka groba. Kej që të shka i kem bo, i kena bo me njerës. Sa njeri bi Kosove u mundu për me dalë zez. Amo 80% kena ardh për me bo pak pare. Pjesa tjetër janë me smundje, e kanë lyp qare. Sa jam mërzitu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon. Tu në ato ditë, sa ma dhimbje në shpirt, sa shumë kam prit, po s'ki qka bon.